mycket för ditt fromt kompositör med botoden i livet. I livet i min till en populärtist vars med mor Barros Morina måste han gärna göra ett livet som för att hon har tjet har livet då tjet i mig för då tjet är autor nörsen för det sa att jag ste se nevna nevojten med dit ville hon är mot det för skruj kto për njerëzit i kemi në pushtet e klenej, se sa për ata që meren me shkencë, se i din gjanjat ma mirë se une. Por, këtë libër po financon patriot i njohtun, Hajder Hari Barektari, prej familjes Barektarëve të Vrenhosit, i cili jeton që shumë vjetë në Amerikë. E shmoj, shumë lartë këtë njeri, bile e njërë si kushëri të imin, edhe i mund që ashtu më shkru në mund kushëri në imin. Jemi këtë një fisit, jemi krasnisë, edhe duke gjeni i pjesë ka shprejë nga dishmerin me në një mund, me shkruaj në vetë që këtë libe të botohet sa më shpejtë. Unë e falenroj të dytë, Barektarin, Hari Barektarin, edhe Ekrem Lukën, cili është kryetari Tukazini. Kurë mos me hek dorë prej drejtë e sonë të bashkimit kombëtar. Doli nga votimi libri i fundit i akademik Mark Krasniqit, porosia ime për shqiptarët, mos hiqni dorë nga bashkimi kombëtar. E pako para vdekjes, akademikut i u plotësua një dëshirë. Ati u botua libri Porosia ime për shqiptarët, mos hiqni dorë kur nga bashkimi kombëtar. Jalçova libri në duar, e mori, edhe pse ishte në gjendje të rëndë, por kishte mundësi të komunikimit, fliste, e pau, e shfletoj, i pëlqeu, u knaq, dhe më tha, prej këtij momenti edhe nëse vdes, aman ju lutem, as mos qani, as mos vajtoni, unë po vdes shumë i lumtur. Të ndërruar bashkëdëtarë, lejoni që në emër të Botrës dhe në emër timin personal të falenderoj për zemërsisht njërin prej përprintarëve më të mëdhaj shqiptarë në Shtetet Bashkuarat Amerikës që nga Noli e Konica Akndej të madhin Zotin Hari Barektari. Kam nderin të falenderoj Zotin Barektari për botimin e kësaj vepre që e bëri të pamundën të mundur. Zoti Barektari e botoi veprën vetëm 2 ditë para se të vdes akademiku jon i nderuar. Po ashtu Hari Barektari na ka nderuar gjithëve duke u thuar më një herë nga këtu të shtunden dhe merr pjesë në varrimin e akademik Mark Krasniqit në Kosovë. Mdejo që edhe në emrin tim personal të familjes time, të vatrës dhe gjithë shqiptarëve të falenderoj për këtë vepër kaq të madhe. Juftoj Zoti Barektari që të keni fjalën e rastit mbi kujtimet tua me akademik Mark Krasniqin. Të nderuar pjesëmarrës të këtij tubimit për kujtimor, shpreh ngushëllime të gjithë juve, komunitetit ton dhe kombit shqiptar për profesor Mark Krasniqin. Së pari, dëshiroj të përshëndes iniciativën e Votrës për mbajtjen e këtij tubimit për kujtimor për akademik Mark Krasniqin, i cili para pak ditëshe ndroi jetën në Prishtinë. Si që dini, profesor Krasniqi ishte dhe mbeti një personalitetet e shquar të kombit dhe kulturë shqiptare. Veprimtaria e tij shumë vjeçare në çështjen kombëtare dhe në publikimin e një vargje librash, studimes, artikujsh, shkencor, si dhe të disa shkrimeve letrare e bejnë akademik Mark Krasniqin një figurë të rëndësishme për mas kombëtare të gjithë kulturës shqiptare. I ndjeri Mark Krasniqi me punën e tij të madhe që beri aq kohë sa jetoj. U ndërrua
u respektua dhe u vlerësua si nder I kombit. Të rralljen njerëzit e tijel, nder në qete aq energji, I përkushtojnë qeshje shqiptare dhe bashkimit kombëtar. Ai si I ri, pas e si shtypja e poplit shqiptar në mbretninë serbe dhe pas luftës së dytë botënore, nga regjimi I ert Rankovićaj dhe klikat tjera të Beogradit, si intelektual që ishte I angazhuar që përmjet shkrimev dhe punimev shkencore të ti, I rëzonte të ezat e hegemonismit të Akademisë Serbe, të cilët pretendoni Kosovën e pretendoni Kosovën para shtetet evropiane të nxirrni se Serbia e vjetër. Akademik Mark Krasniqi ishte antar I Parlamentit të Kosovës, kryetar I Shoqatës së Shkrimtarëve, autor I shumë veprave shkencore, veprimtar I njohur në çështjet kombëtare. Të nderuar pjesëmarrës, unë po sa mora lajmin për vdekjen e profesor Mark Krasniqit, unë isha për Kosovë, që të merrim pjesë në vërrimin e tij. Me qenë se I ndjeri ishte mik I familjes sonë të madhe bajraktarit të Vranocit, mik I gjyshit dhe I babaj tim, dhe kur e njohër, u bërë mik I madh I tij. Sësaher që vinte në New York, e kem takuar dhe shoqëruar në Washington për Kosovën dhe për çështjen shqiptare. Akademik Mark Krasniqi ishte mik I prezidentit Rugova dhe u mbet besnik deri në vdekjen ideve të tij së asaj përket Kosovës dhe çështjes kombëtare. Ishte gjithherë në mbështetjen e tij. Në Akademinë e Shkencave të Kosovës, ku u fol për jetën e profesor Krasniqit, u vlerësu lart veprimtaria e tij shkencore, kombëtare. Nga antarët e kësaj akademie dhe ju bën nderimet e larta shtetërore. Në këtë tubim komemorativ ishte edhe prezidentja e Kosovës Atifete Jahjaga, kryeministri I Kosovës Isa Mustafa, ish prezidenti Fatmir Sejdev, antar të parlamentit të Kosovës dhe personalitetet e tjera të politikës dhe të kulturës shqiptare. Akademik Mark Krasniqi ju bëjë ndërim I veçantë. Kortezi me trupin e tij të vdekur, I mbështjellën me flamurin kombëtar nga lokalet e Akademisë të Shkencave, u përcjell me tingjin e muzikës mortare në përsheshin kryesor të kryeqytetit të Republikës Kosovës, duke ju bërë nderimin nga shumë qytetarë të Kosovës dhe për disa qasje u ndal para përmendorës së Ibrahim Rugovës dhe Skender Bell dhe shtatorës së Nobeliste shqiptare Nën Tereza. Ai në të gjallë të tij kishte një përkushtim të jashtëzakonshme ndaj këtyre tri figura të shuar shqiptare e kombëtare. Ishte iniciator I vendosjen së përmendorës së Gjergj Kastrioti Skender Bell në sheshin kryesor të Prishtinës si personalitet më I madh kombëtar të gjitha kohëve. Pas kalimit në sheshin kryesor të Prishtinës, arkivoli me trupin e vdekur u vendos në pallatin e rinisë në Prishtinë, ku ju bëhen ndërimet e larta që nga qindra qytetarë, pasaj u drejtua krah vorresav në Dragodan. I fundit nga I nderi u nda akademik Nejat Daci, I cili foli mbi jetën veprimtarinë e Mark Krasniqit. Në ndarjen e fundit merren pjesë vajza e Tina Drita, familja Krasniqi, shumë qytetarë nga të gjitha trojet shqiptare dhe personalitetet e tjera të kulturës dhe politikës sonë.
Ishte nder i madh për mua që flamurin me të cilin ishte mbështjellur arkivoli i akademik Mark Krasniqit në momentin e fundit të ndarjes Gjok Geci dhe familja Geci madhruun. Ishte ky një moment preks dhe një moment që me Beri Krenar që e njoha bashkëpunova me te për kohë të gjatë për çështjen kombëtare. Shfrytëzoj rastin nga këtu bim për kujtimor të organizuar nga Federata Panshqiptare Vatra të falemendroj, edhe Zotni Gecin, familjen Krasniqi, që me nderuan, me respektuan. Këtë flamur të nderit do të arruj si kujtim për mikin tim të pa harrushëm akademik Mark Krasniqin. Ju faleminderit shumë. Në vdekjes nuk kja kom frikën, se e di që gjithë kur zdes edhe unë duhet me ndrejkë sa më para. Por unë dëshoj, si vërim jetë jim, jetë sa më thjesht, pa zhurëm, pa... Vërim jim do tjetë civil, do tjetë qytetar, jo me ato ceremonit qytetar. Love.
kur mos me hek dorë prej drejtësorit të bashkimit kombëtar. Kur mos me hek dorë prej drejtësorit të bashkimit kombëtar. Thank you.